Thjesht konsolidova gjënë, e mbylla, e bëra pikën. E bravo. Prandaj thash, ti more përgjigjet më të sakta. Ti more përgjigjet më të sakta, pse? Bajat. Ti more përgjigjet më të sakta dhe nuk i more për veten. Diferencën unë arrij ta bëj, Kristi. Kemi ç'kemi tash, je i shpifur ke loja ke zoti, ama ca gjëra pa besim dhe këtë nuk e ke, mas shpine. Nuk e ke. Të dallon robi kur e ka dhe kur s'e ka. Unë ta kam thënë atë llaf. S'jam gabim, e di që s'jam gabim, në jetë. Ti o ta bën intrigën sy, ose dhe mas krahëve të bën intrigë, po jo që të qesësh të të nxjerrësh në pabesi. Nuk e bën. Ti s'e bën atë, mund të jesh i lig, mund të jesh në 1 milion mënyra, po karakteri këtu, po nga mbas shpine nuk e bën. Kështu që kjo gjë është ajo që unë vlerësova në gjithë imazhin tënd të brenda. E vërtetove dhe me faktin aty mbrapa. E pulsanti, u vu një vula e dyshimit, prandaj thash t'jap atë që unë dua. Vura vulën me atë gjë unë që kur është për diçka, është për diçka me Kristin. Kur s'është, s'është për diçka me u diskutu, s'është. Se dihet, do t'hidhet në fyt. Kur Po dielli të skuq faqen kështu? Po si s'ta ka skuq dhe ty, ma skuq dhe mua.